Do vazhdoj ta bëj lojën me Kristen? Me jo, jo, se na bërtet Berti. Po, Bertin, ke pas kontakt me Bertin kur ke... Unë kam kuptuar fare, do me thonë ato komentet e Bertit. Gjalli i Bertit është diku 30 vjeç, mos ga bofsha. 32. Ok, 32. Dhe ka thënë ca komente me të vërtet shumë të ulta, nda një goceje. Dhe jam e mërzitur. E mërzitur se jam, sepse nuk e një Bertin, por nuk është një person mosh, është një baba. Flasin atë mënyrë, do më thënë të publikisht për një gocë, se ka dhe gocën e vetë në shtëpi, nuk më duket e hishme fare. Sa për Kristin, është shumë djalë me edukat, dhe unë lozja me Kristin, unë e kam thënë dhe publikisht, po si unë... Ai, që shumë të bukur ato, po, unë lozja, sepse doja që ta nxjerrja pak Kristin nga vetja, sepse ishte shumë kështu i menjanshëm, edhe e dija që edhe Kristin nuk do bën të ndonjë koment pahishëm, edhe do merrte, do mbante të distancën e lojës time, e kupton? Edhe prandaj. Kevina, lajmi, kemi dëgjuar kaq shumë gjëra dhe kemi lexuar kaq shumë gjatë periudhës që ke qenë brenda, ndua të di lajmin më i çuditshëm që ke dëgjuar për veten kur ke dalë nga shtëpia. Lajmi më i çuditshëm ka qenë që mua më kërkon spaku. Se kam kuptuar, domethënë, nga çfarë ka dalë. Jemi në një vend publik, tani Kevina, jemi të mbrojtur këtu nga spaku. Ah, o zot, se di. Tikim, lëvizim, po zot. Ti po jeton e fshehur tani? Po, fshihem. Edhe flokët, prandaj i bëra, edhe kjo ishte një ndër arsyet.